Përshëndetje për kreshikues të emisionit Fara të televizionit TVN, e mirë se po takohemi prapë bashkë. Jemi këtu në komunën e Klinës, po gjithsesi nuk është hera e parë që jemi duke i vizituar këtu plantacionet të këpurdhave. Tashmë jemi në një sirë, ku një prej këtyre këpurdhave, të cilat janë këtu në këtë fushë eksperimentale, e kam edhe në dorë. Mirë, po kjo nuk është hera e parë siç e theka, sepse kemi qenë edhe më herët në fabrikën për përpunimin e këpurdhave. Ndërsa tash jemi këtu në këtë fushë eksperimentale, në këtë sirë, ku do të bisedojmë bashkë me Fatonin, edhe do të na tregojë më gjithësisht për hapësirën, për fushën eksperimentale dhe për këto këpurdhat, të cilat tashmë janë duke eksperimentuar në këtë fushë. Faton, faleminderit shumë që ke pranuar me informu publiku rreth kësaj fushë eksperimentale, edhe a mundesh me na tregu sa si përfaqë që i kemi këtu dhe me çfarë këpurdhe kemi të bëjë? Po, faleminderit për mundësinë që na keni dhënë. Faktikisht këtu i kemi vetëm 4 orë si vjet. Kemi qenë në fazë të hulumtimit dhe zhvillimit deri më tani. Vitin e kaluar këto sera kanë qenë të mbuluara komplet me këpurdha, po faktikisht me thosë kështu, po kanë ndodhur vërçime në klinë dhe na i ka shkatru s'kem po sukses. Këtë vit nuk rezikum shumë, e vendosëm me imbulu vetëm këtë tunel. Pas disa vite hulumtime dhe punët palodhshme, ne kemi arrit që ma në fund të vim në piken ku mund të kultivuem në shkallë industriale këtë këpurë, që është shumë këpurë fantastike dhe rolë, sidomos e kërkuar në tregun ndërkombëtar, në tregun perëndimor shumë. Si ka fillu me u zhvillu kjo këpurdh? Kjo këpurdh, faktikisht, është më rëndësi të flasim pak për historiatën e saj besaj. Kjo këpurdh bën pjesë në grupin e Ascomiceto, që është gjinia Morel. Faktikisht është e afërt me gjinin Tubër, që janë tartufat. Kjo këpurdh ka një ekologji shumë komplekse, edhe është dashtë një shekull punë shkencuar kërkime me orë deri te momenti që kjo të kultivuhet në kushte artificiale. Dekadën e fundit kanë arritur që në Kinë të prodhohet në mënyrë masive me mijëra hektar, edhe pikërisht metodën e fundit që përdoret në Kinë për prodhimin e saj e kemi përvetësuar ne, po ashtu jemi edhe të patentuar të vetmit në Evropë, jemi të patentuar për këtë metodë. Si prodhohet kjo këpurdh? Gjithçka fillon nga kjo. Këtu fillon gjithçka. Kjo merret një pjesë e kësaj dhe klonohet, prodhohet micelja e saj. Nga ajo micele e shumuar pastaj prodhohen ta thos me substrat, sterilizohen, kythesi inokulohet me këtë kushtimisht me këtë farën e këpurdhës. Edhe në momentin që këta inkubohen, vjen koha kur këta duhet vendosen në sera. Timingun e përcakton temperatura, sepse është këpurë që nuk ka tolerancë për temperaturat larta, kurse ka tolerancë për temperaturat ulta. Faktikisht, periudha e vjeshtes, 9-10 orë, varësisht për kushtet mjedisit, është idealja që t'i vendosim në serë. Pastaj, ka një cikël zhvillimit vetë, prej momentit që vendoset thesi kështu, deri në momentin e vjeljes, janë dikun 12 javë. Kjo ka ciklin e zhvillimit vetë nga micelja primore, zhvillohet micelja sekundare, nga micelja sekundare zhvillohet pastaj sklerotja që është një strukturë si se shikën dhe këtu, është një strukturë ma fort që është bazën e nutrientëve dhe si bazë ku mbruhet micelja asaj dhe e pret momentin e duhur të kushteve ambientale që të fillon primordja ose do më thonë fruti i ri. Momenti kyç në prodhimin e kësaj këpurdhe është pikërisht koha kur
sklerotja fillon të, ose fillon të japë frutin e ri, ose kthehet prapë micele. Këtu duhet kujdesi maksimal duhet të jetë në këtë pikë që ta krijojmë kushtin ideal, që është lagështia, zbashku me disa elemente tjera, për shkakun nuk ka, nuk guxojmë të kemi dritë, se çdo këpurdh është e adaptuar që të jetojë në errësirë. Për shkakun këtu duhet të jetë ambienti i errësirë 90%, por momenti kyç është momentin nga sklerotja të zhvillohet trupi ose fruti i ri. Është lagështia në pyetje. Nëse nuk i ka kushtet e duhura, atëherë sklerotja kthehet prapë në micele dhe nuk kemi prodhem. Çka kisha pas qef, ndoshta që fillimisht më ia bë me dije publikut përpara se me fillu me hap ato që e ke ndorur, një tillë e kam edhe unë, vetëm se nuk e kam të mbulume me substrat. Edhe më ia bë me dije publikut ndoshta që jo çdo gjë e cila del prej tokës është bim, sepse shumë pak njerëz e dinë që këpurdhat nuk janë bim, mirë po janë mbretëri ose botë në vete, do thotë që nuk hyn në kuadër të bimëve. Mandej na brenda kësaj mbretërie ato ndahen si helmuese dhe jo helmuese. Edhe brenda këtyre që janë helmuese ka vërtet shumë jo helmuese, ka vërtet shumë lloje të cilat kultivohen për konsum. Kjo nuk është ndoshta një prej këpurdhave karakteristike të cilat jemi mësuar mi pa në formë të ombrellës, ka një formë ndoshta shumë të veçantë. Unë kisha pas dëshirë që ti edhe me hap ato, sepse peshon po besoj shumë lehtë sepse nuk ka më substrat dhe tregon që veç është pjekë dhe është gati për konsum. Po filloj edhe unë me heqë këtë pjesën e micelit edhe e shofim që është totalisht e zbrast për branda. Si huje blete. Eksaktësisht. Është e zbrast për branda. Mirë po ka këtë formën karakteristike edhe ka një erë shumë të veçantë tamam të tokës kështë ose erë të athtë. Edhe po du mi ditë për karakteristikat e kësaj, për krejt ata që po e shofim për herë të pare dhe nëse do ta konsumojnë, ka një shije ndoshta më të veçantë se sa këpurdha tjera? Pikërisht, e përmendë aty të këpurdha të mbretëria këpurdha, në taksonominë e tyre, kjo është bën pjesë në rendin Ascomyceta. Këpurdhat që jemi mësuna me i po, deri tash, bën pjesë në rendin Basidiomyceta. Dhe më thonë, kjo është dalën për tyre. Në këtë mënyrë dalën edhe mënyra e ti e se soj, po edhe shija asoj, edhe morfologjia asoj. Ka një shija shumë fantastike, që është e pakrasushme me një produkt tjetër. Veti ushqyse, për marrë një shambull tjeshtë, 100 gram, një porcion 100 gramsh i kësoj këpurdhe, përmban 34% apo 26 njësi të dozës ditore të vitaminës D që kemë nevojë. Që të është e pasur me nutrient? Shumë e pasur. Dhe më thonë, vetëm salmoni ka dozë matë modhe të vitaminës D se sa kjo. As një këpur tjetër, as një produkt tjetër natyrë nuk ka vitamin D ma shumë se sa kjo. Është e pasur me minerale, është të pasur me antioksidantë, si se dim, që janë materët që i luftuin radikalet e lira nga cilat mund të vinë shumë smundje. Pra kjo është, jo vetëm si ushqim, po është edhe si ilaç që i parandalon shumë smundje. Normalisht. Për shkak të vetive edhe pasurisë me nutrient. Po, ndoshta ju e keni edhe fabrikën, sepse na e kemi mbajt në pjesën e parë të emisionit, e kemi mbajt edhe një intervjiz bashkë në fabrikë edhe i kemi pa kur të fillon ajo procesi i thamjes të tyre. Mirë për në këtë rast jemi në procesin eksperimental të kultivimit të tyre dhe në fakt tashmë është edhe fundi i vjeles të tyre. Po du me editën, mas parti sot si përfaqë që i kemi në këtë serë dhe krejt ata cilë dojnë me u bo kooperant me fabrikën e ju edhe me fillu me mbjell, me sot si përfaqë ju preferoni që të filloni? Faktikisht, kompania ju në më shumë me fabrikën që kemi në Jashanicë. Jemi pioner të aktivitetit soj natyre. Kemi një superfosë për 500 metra katëror, vetëm laborator, ku bojmë kërkime dhe ullumtime, edhe vim të lojës si kjo për shambull, vim të momentit që mund të kultivojmë edhe në kushte artificiale. Kjo sejër këtu i ka superfosë 20 ari total, po këtë vit ne kemi mbjell vetëm 4 ari.
Për arsye se ja sarova më përpara, këtë meteorologjike që ka ndodhur vitin e kaluar. Po zvërshimin këtë pjesë edhe nuk kem guxuar me rreziku më shumë. Domethënë çdo fermer që ka sera në Kosovë mund ta kultivoj kët këpur. Me sa si përfaqe preferon me fillu? Nuk kemi ndonjë limit si përfaqes, preferohet më shumë sera që janë tunelet e veçanta sepse kushtet kontrolluan me letë. Pra, kjo i ka 5 tunele, po t'i kishtë tunelet njën nga një, atëherë kontroli kushtë brenda është shumë ma i letë edhe rezultati në fund të është ma i sigurët edhe ma produktiv sigurisht. Sa është kilogrami i kësaj këpurëve? Zakonisht, sa shkan trek? Pa orë të qmimi saj në trek se varion, varsisht nga sezona, ajo që muj me siguru është që zdo fermer, për zdo orit mbjellur nga kjo këpurd, mund të fitoj 1500 dhe 2000 euro. Ose mesatarisht 100.000 euro për hektar. Është shifër shumë e modhe, është shifër që t'inglën fantastike, po është shumë reale. Sepse një hektar e mbjellur e sukseshme me kitë këpurd, mund t'japë mesatarisht 10 dhe 11 tënë. Maksimumë që ka arritë prodhimi i kësaj në Kinë ka arrit deri në 15 tonë për hektar. Në rast se asigurojmë kushtet ideale që i kërkon kjo, me dritë të reduktuar, me lagështi, edhe me temperaturë, atëherë suksesi është i garantuar. Apo i listojmë shkurtimisht kushtet cilat i kërkon për këtë ata që do në fillu këtë vit me mjellë? Kushti i parë, tokë duhet të jetë tokë e ajrosur. Do me thonë duhet këtë ajrim. E dyta, duhet të kryohet erësirë. Sera duhet mbulohet 90% nuk duhet të dëpërtoj drita. E treta, nuk guxojmë të vendosim serë para se temperatura të bije dikun 5-16 gradë. Dhe më thonë se limiti i saj është 25, po preferencialisht nuk guxojmë të arritë temperatura mbi 20 gradë brenda serës. Kushti tjetër, toka duhet këtë lagështi, dikon 70%. Kjetë më bazike, ndështë? Toka duhet këtë neutrale me tendencë ka bazikja. Po kjo nuk është problemi manë se mund të rritë edhe duke përdojrë për shamull thjesht gelqerën, mund të rritët. Sepse toka e Kosovës përgjësi është pak më acidike, është neutrale pak më acidike, dhe shpesher manë të gelqerës ne e neutralizojmë aciditetin e sajë. Edhe kushti të rejtë është lagështia orit. Lagështia orit ka shumë rëndësi, sidomos në momentin që e përmendëm në kalimin nga skjajota në frut. Aty lagështia orit duhet jetë 90%. Për të mbajt konstant kushtet, përves serës kështu, duhet kryuën edhe tunelet vogla me plasmos kështu, zdo rëndë vese vese të mbuluat, përshkak se kjo kërkon kushte konstante, jo lëhatjet mëllate kushteve ambientale. A ti e cikë që kjo është një produkt i ri, unë e hapa sa për të po sepse ka një strukturë vërtet shumë interesante, edhe unë për e rëtë pa realisht po e shofë edhe për ata edhe isha shumë kurioze për më arë edhe me i po, mirë po tja bojnë dështë ta një thirje të gjithë atyre cilët dojnë me ju bashkan gjitë fabrikës të ju i të bojnë kooperant, ju të regojnë që si që të cekë dhe të maherët, ju keni patentimin për shumimin edhe shqitjen e tyre. Ndështë ta që të iftojmë gjithë që të bashkëpunojnë me ju bashkarisht? Po, pa tjetër, ne jemi të gacëm që të kalojmë në shkollë industrialet prodhimit, që ka nevojitet në këtë rast. Nëse do të shihet dora shtetit, për shamur, të kryuat një bashkëpunim tre këndësh, kompanija jonë, fermert edhe qeveria Kosovës. Leti subvencionon për shumë Ministria Bujësis prodhimin e këtyre substratit me micele, thjesht letë mbulej shpenzimin tonë, nuk përkërkujmë të fituim nga kjo. Letë mbulej shpenzimin tonë, që ndimoj fermerve të mbushin periudhën e qëtsis dimërurë që nuk kanë produkte tjera, të mbushin me këtë produkt që je përndiment dhe të fishën e zdo produktit tjetër. Do të ishte shumë e mirë për fermer, do të ishte shumë e mirë për ekonominë e Kosovës dhe do të ishte shumë e mirë për eksportin e Kosovës, sepse krejt ato këpurë dhe atëherë janë
produkt për eksport, sepse janë shumë të kërkuara si në tregun evropian edhe në tregun amerikan. Edhe mbi gjitha na kemi kushte për një kultivu, sepse unë kësaj thirrjes tonë po i bashkan gjitë alon edhe vërtet po i ftoj gjithë që të fillojnë edhe ta kultivojnë. Është një produkt interesant e pse jo ndarë më ndoshta edhe mund të bëhemi brand. Edhe nikosisht po e falenderoj, po të falenderoj ty që ke pranuar mi u tregu krejt këto informacione publikut për një produkt kaq karakteristik, edhe ndoshta që t'ju uroj shumë e shumë suksese në përmbylljet e kësaj bisede. Faleminderit shumë, unë ju falenderoj për kohën edhe mundësinë që na dhatë. Edhe ju falenderoj për punën e madhe që bëni në promovimin e prodhimit vendor. Shumë faleminderit. Shikuzar që si që përshirë në këto për rrëth me, kemi një dhe gogja të thasë, sepse temperaturat në muajnë prill ka marë gogja të larta, edhe tash më ka përfundu pjesa e bjeljes së patates. Jemi këtu në komunën e Vështrisë gjithësisht në fshatin Pestovë, ku edhe po i shohim brazat për rrëth neve, sepse ka si përfaqë shumë të mdha të mbjellura me patate. Neve në mbetë që të ndjekim një intervjisë e cila do tjetë gogja interesante për ju për të kuptu se si e kemi gjendje me mbjellin e patates këtu në komunën e Vushtres, po edhe për të kuptu shumë e më shumë detajet e tjerë rrët kushteve klimatike, rrët vegetacionit e shumë qka tjetër, në të cilat unë juftoj që të ndjekim bashkë edhe që të kuptojmë shumë e më shumë detajet tjera. Ki kena një dy ovë që i në të i mëndu me vojtë që t'interviste dhe ma në fund djerët koha, për prapë se prapë nuk arretë me zonë kohën të aman të mbjeljes, për kemi zonë këtë kohën pasit që i mbjeljes, sepse po i shumë që pra zatë vesë se jo në kry. Edhe po do më ma të regu që të procesin që shu shkaj për këtë vetë mbjelja e patates, e në biset prapa kamerën më të reguve që këtë vetë po duke tjetë maj mirë se gjithë tjertë. Përvoja ime në Pestovë 18 vjeçare, nuk mbaj mend ndër një vit që mbjellet kanë shkuar më marr edhe më mirë. Do të thonë kjo është vit që do ta regjistrojmë në ato arkivat tona si vit i mbar, edhe dëshira jonë është që ky vit çu ska filluar të shkojë deri në fund. Krahasu me vitin paraprak, vitin e kaluar, do të thonë ndryshimet janë shumë mëdha. Edhe vitin e kaluar ka qenë viti me rendimentin më të ulët, tash po shpresojmë. Përderi sa kushtet gjatë mbjelljes kanë qenë fenomenale, do më thënë shumë mira, dhe kanë plësuar gjitha kërkesat për mbjellje të patates, po shpresojmë se ky vit do tjetë vit i cili do t'i përmbush kërkesat tonë. Qa po ky vit pak ma veçanti se sa vitet e tjera, saj përket të mbjelljeve, po pse jo se kur të shkon procesin mbjelljes mirë dhe vegetacioni mirë, rrjedhimisht kena dhe rendiment ma shumë? E mira ka fillu që nga vjeshta, do më thonë lavrimi themelor është kryer në kushte optimale dhe të lakshtis, është lavru mirë, edhe pse gjatë dimrit nuk ka pas shumë ngrica që të përmirësohet lavra, mirë po në pranverë, tash në kohën e mbjelljeve, kushtet klimatike kanë qenë shumë mira, edhe janë kryer shumë shpetë dhe para planifikimit që kemi pas na për mbjelljet.
Na tregovim po shtëmrova kamerave që shumica e këtëne parcelave i keni me qira. E po po ashtë të keni dhe një numër të matë të kooperantëve. A mundesh me na tregu sa është ky numri i kooperantëve edhe sa si përfaqe gjithsesi i keni mbjellë që po pritni të merrni rendiment për këto në si përfaqe? Në vitet e mëhershme, si përfaqet më të mëdha i ka mbjellë kompania, ndërkaq si përfaqet me kooperantë kanë qenë më të vogla. Me kalimin e viteve, kemi shku nga ajo që të rritet numri i pjesëmarrësve, deri diku ndahet përgjegjësia, edhe do të thonë është zvogëlu si përfaqja në kuadrët kompanisë, edhe është rritë si përfaqja në kuadrët farmerëve. Vitet e fundit, do të thonë si përfaqja në kuadrët kompanisë nuk është ma shumë se 10%, ndërkash 90% u takon farmerëve, kooperantëve, të cilët pjesa ma madhe janë nga regioni Vushtrisë, një pjesë janë nga Prishtina, edhe disa farmerë janë nga Rafshi Dukagjinit, nga Suareka. Numri i farmerëve këtë vit është mbi 70, dhe si përfaqja është mbi 400 hektarë. 400 hektarë nuk janë pak, edhe mbi gjitha, është një shembull shumë i mirë, mu i me thonë lirisht, që ka pestova, po në përgjësi kështë zona e Vushtris, që i kanë shumë të mirë ndamë këtë zonën e interesit. Nuk kanë shumë fermerë cilët janë shumë largë prej këtuhit, shumica janë këtu ofër, që paçka se kjo e regulon edhe procesin e bartjes, transportimit, të kostëve të shumëta, edhe realisht gjithë këta fermerë cilët i keni këtu për rrëta ta e din që e kanë një pikë të sigurt, që aty funksionon si tip kooperative, sepse e kanë një çmim të sigurt, do me thonë, e treguam edhe mbrapa kamerave që janë të thuj se kontratat të mbyllura, edhe vitin e kalum, ndoshta pikrisht për mos mi humë fermert edhe i keni pagu me një koste pak matë madhe ndoshta, se sa çmimi real. So anjit kënaqë me këtë çmimin që kooperani bashkë me kooperantë juj? Ne mundohemi të kemi një mesatare, ku edhe farmerët janë të kënaqur, po edhe kompaniat ka benefitet e arsyeshme. Edhe gjithmonë jemi mundur që kjo të jetë rregulluar përmes kontratës. Dhe ka shumë vite ne kemi krijuar një sistem tash të mirë të bashkëpunimit me farmer. Me çfarë shmimi po pritni me marr farmerëve këtë vit kilogramin? Ende nuk kemi vendosur për arsye se këtë vit ka qenë vit pak ma problematik shkaku i sigurimit farës, për arsye se ka qenë munges në gjitha vendet, se viti paraprak ju vetëm të ne, ka qenë vit problematik me rendiment të vogël edhe në vendet e Evropës, edhe në asnjë mënyrë nuk e kemi ditë se sa do të arrim me siguru farë dhe mi plotësu kërkesat që neve kemi. Edhe për fatkeqi plani ka qenë me mbjell ma shumë si përfaqe, dhe më thonë, po kjo ka qenë sa jo hapsira që ne kemi siguru farë dhe në basë sasis farës, që kemi siguru dhe jenë bjallë si përfaqe. Dhe më thonë, se plani ka qenë të tjetë si përfaqe ma shumë, për arsye se ne veç brenda mujtë qërshorë, do të shojmë linjen e re të përpunimit patatës, që do të ketë kapacitetin e dy fish me këtyre ekzistuese, edhe jemi mundur që të pregatitemi për një sasi më të madhe të patatës. Mirë po, furnizimi me farë, këtë vit ka qenë pak më i rëndum, krahasuar me vite tjera. Se çka ka pas problematik që s'ka mujtë më usiguru fara? Se sasia ka qenë e kufizume edhe të prodhusit e farës në Hollandë. Okay. Se ne si kompanjë në përfaqësuesi, po. Jemi përfaqësues të kompanisë agrikole nga Holanda dhe gjitha farat i kemi nga kjo kompani. Edhe atje ka qenë sikurse këtu rendimenti më i vogël dhe kjo ka shtyrë që domethënë sasia farës në treg të jetë më e vogël se sa ajo që kërkohet. Po dhe nëse përcjellim një kontinualitet, 25 deri në 30 cent variron ky çmim i kilogramit. Afërsisht aty do të jetë, po do të shohim na se gjithmonë bëjmë një kalkulim se sa kanë qenë shpenzimet për një hektar dhe mbas kësaj që mundohemi që t'ju ofrojmë një çmim farmerëve që të jetë i lëvërdishëm për ta. Po
Po nëse flasim edhe për rendimentin, zakonisht po duam ta bëni krahasim mes asaj se sa keni arritur me nxjerr vjet rendiment për 1 hektar edhe sa në një skenar ideal, le ta themi ashtu, sa arrini me marrë. Rendimenti mesatar vitet tjera sillet diku 30-35 tonë për hektar. Ndërka që vitin e kalum, që logaritës që viti me rendiment më tullë, dhe më të rendimenti ka qenë 20-25 tonë. Po flasë për farmerët tonë dhe për sipërfaqet tona. Dhe më tonë kjo ka qenë rendimenti dhe kjo në ka dëmtu ose së kemi arritë të grumbullojmë sasin që neve kemi planifikuar. Po për fuqi punëtore, e bisedum edhe mbrapa kamerës që paka shumë është si faj, le themi ashtu i dëhanshëm, sepse pak është që nuk është një farfor me munges, është munges në realisht e kulturës punës të këne, edhe sidomos me kriju kulturën e punës në bujtësi të këtrit, edhe sidomos është munges në për gjitha lamit fuqia punëtore. Sa është problematike për juve? Në pjesën e kultivimit patatës, do më thonë, deri në vjelje, ne nuk kemi problem, se kemi teknologjit mjaftushme dhe teknologjit të reja, do më thonë që mbjelljen e krym me kohë me një numër relativisht vogël punëtorëve, ndërka që pjesa e vjeljes është pak ma problematike, edhe deri vitin e kalum, aty, do më thonë, nuk kemi pas shumë problem, këtë vit, do të shofim. A deri vitin e kaluar nuk kemi pas problem. Do mundohet pak edhe tek kjo diferenca në tregti sa i përket mes tregut vendor dhe tregut jashtëm, sepse ju shitni edhe jashtë kufive të Kosovës. Edhe po duam të ditën cila është kjo diferenca që zakonisht gjithë me thonë ashtë shkurtimisht po lakmojnë për me shitën jashtë, dhe realisht është bërë shumë a letë me bërë një kontrat të jashtë me sa një kontrat për shitjo se tregtim në tregun vendor. Qësh eksiston këtë diferencë jo? Tek ne ka disa vite që jemi në tregun evropian, pra shqyëse që nga 2007 si kompani kemi certifiku produktet tona, dhe trendi rritjes në eksport është vazhdimisht në rritje. Mirë po, ne furnizojmë e tregun vendor, do më thonë, mbi 50% tregut vendor janë produkte tona. Po flasë për produkte finalet për punuara. Dhe tash në vitet e fundit, si do më viti para prak, ka qenë rritje e konsiderushme në tregun evropian. Dhe jemi të jasë në gjitha vendet e bashkimit evropian. Unë e kam një 10 vite që nuk përdori produkte të huaja përveç produkteve vendore dhe ju tham gjithmonë që nuk më intereson realisht as cilësia, as originaliteti, as asgjë tjetër, sepse fundi askush nuk më garanton për produkte të cilat vinë jashtë, se a janë të dorës së parë, se cilësisë së parë apo cilësisë së tretë. Atë për atë arsye është një dëshirë shumë e madhe për me ndihmu ekonominë e vendit tonë. Sa punëtor që unë kur ta bleme, dit një farforme se ku shkojnë të holat e mija, sa punëtor nëmërani jo? Pestova sot, unë e thamë në formë, ose në mënyrë direkte, kam mbi 250 punëtor. Mirë po, në mënyrë indirekte, unë edhe 350 punëtor tjerë. Anë edhe sigurisht do të pyet një pse, si. Do të thonë, ne kemi mbi 70 farmer. Mesatarisht nga 5 antarë të familjes punojnë si farmer, që mënyrë indirekte janë punëtorët tonët. Do më thonë edhe 350 punëtorë tjerë janë që mbajnë familjet ose jetojnë nga të ardhurat që i marrin në bashkëpunim me kompaninë Pestova. Që realisht i vjen që çdo cent që na i blejmë produktet vendore shkon për krejt të familjes që janë mbi 500 të punësuar. Edhe është mënyra më e mirë që është me ndihmu tregun tënd vendor. Po vëdu mu këthy edhe tek pjesa e punës reale që bëhe këtu. Thamë edhe njerë që kena zonë këtë kohën në basë mbjeljes. Unë edhe të gëzojmë të njëtim profesion. Edhe realisht, ndërsa aty i dim dhe tojet, po me shpjegu për krejt ata që dojnë a me konë fermer 3 edhe me fillu qoftë zonës juj, po qoftë dhe zonave tjera të Kosovës. Qështë duhet me i najtën tamam gati prej fillimit, prej mbjeljes, sigurimit fares edhe deri tek një rendiment ma stabil? Për çdo kulturë në bujqësi, edhe patatja në mesin e tyre, dhe më dhënë janë kultura që kërkojnë një përkushtim, një kujdes gjatë tërvegjetacionit. Ne fillojmë qysh në vjeshtë,
të më thonë, fillim ishë në përzgjedhën e parcelave, se ku dhe të kultivohet patatja. Masa dytë është lavrimi themelor që bëhet në vjeshtë, do më thonë, do. Qërkullimi fushor, asnjëherë, asni, po as farmer tonë që kooperojnë me neve, e kanë obligative qërkullimin fushor, do më thonë, jo, ashtu që shë kërkon shkenca, për shkak të sipërfaqeve të kufizume, por ne kemi një rregull që minimumi i pranueshëm do të jetë një qarkullim fushor 2 vjeçar. Do të thonë, kryesisht ndrimi i kulturave bëhet me grur patate, misër patate ose kultura tjera lavërtare. Dhe pjesa tjetër është, do të thonë, përzgjedhja farës. Do të thonë, gjithmonë përdorim farë të certifikuar. Përzgjedhja plerave, përzgjedhja preparateve për mbrojtje të bimëve, do më thonë, si ato për mbrojtjen nga barojat, nga smundjet dhe nga insektet, do më thonë, tek ne është rregull që të përdoren vetëm preparatet që janë të regjistruar në Ministrinë e Bujqësisë. Do më thonë, në asnjë mënyrë nuk lejohet që të përdoret një preparat i cili nuk është i regjistruar në Ministrinë e Bujqësisë, që një kohësisht i bie që nuk është në listën e Bashkimit Evropian. Edhe përmi ik keqë përdorimeve ose përmi ik pamundësisë kontrollës, do të thënë gjithë farmerët furnizohen nga ne me preparate kimike, që ne i marrim sigurisht prej tregtareve më të mëdhenj, mirë po që janë nga firmat që vetë neve kemi kriju një besueshmëri. Dhe janë të brenduara. Po. Edhe gjitha këto, do të thonë, janë pjesë bazë e asaj se si do të kaloj viti. Përjashtimisht pjesës ku ne nuk mund të ndikojmë, do të thonë, është kushtet klimatike. Po edhe një parametër tjetër, edhe një faktor tjetër që për neve është shumë e rëndësishme, do të thonë, ne kultivojmë vetëm në parcelat ku ka mundësi ujitje nga sistemi ose nga puset e kontrolluara. Por në asnjë mënyrë, do të thonë, ku uji përdoret nga lumet. Mi është ndalë edhe tek pjesa ujtje, se realisht është pjesa ma problematike, sepse fermerë tonë dojnë që edhe me ra në rendiment, s'ka problem vetëm që mos ta kenë sistemin e ujtje, sepse ju duke që ka një kostë shumë të modhe dhe bojnë shime mandenaj në rendiment. Po du, për para se mundohet tek preparatet dhe tek ato prej qka rezikohet patatja mas shumë të dhe që keni problem këtë zonë, me fillu prej para pregaditjes së tokës. Aja për cilin unë e proklamoj zakonisht në emision është që jo vetëm patatën, për cilin do kulturë që të ambjellë një fillimisht që ka ilus gjithherë gjithë fermerat është që shkojnë me analiza. Sepse për shembull nëse flasim për zonën e vushtresë, e dim që përgjithësi toka e Kosovës është pak më acidike, por është karakteristike kësaj zonës së vushtresë që ka një pH pak më bazike, ndoshta sa pH-ja neutrale është vetë nga mineralet e tokës. Edhe po ashtu sasinë e kaliumit e ka pak më të madhe, saqë e ka pjesa tjetër ndoshta e tokës. Gjatë që ta pamundson këtë 3-15-shën e famshme, që realisht të detyron që më shkuam me analiza, po edhe pse jo mos me tepru, le të themi ashtu, as me azot, sepse pastaj shkakton nitrifikim, djegje të rrojeve, shumë probleme tjera. Qështë e përgatit një tokë që me konë tamam për patatën? Minimalisht, do më thonë, një herë në ashtu si që e kërkona dhe ligji për tokën bëjësore, do më thonë, jo një herë në 5 vite, po më shpesh, do më thonë, një herë në 3 vite, në çdo parcel ku kultivohen patatët në krymë analizat. Dhe vërsisht nga rezultati tjelëris tokës, japim rekomandimet për plerim. Dhe më thonë, për si cilin farmer, ne japim rekomandimet se sa dhe si duhet plerohet, dhe më thonë, në korën optimalet saj edhe sasin që duhet. Dhe shumë i rrecike ato se efekti si sasijet e prumë, shpeshherë është më i dëmshëm se sa mungesa. Edhe ne mundohemi që pak a shumë t'i përshtatemi, do më thonë, kërkesave të kulturës, në këtë rast kërkesave të patatës, për një rendiment saktum, edhe përshtatemi që kjo t'jetë edhe fillimisht plerimi bazë, tani me riplerime dhe me ushqime foliare gjatë vegetacionit. Po me kusht që bima, do më thonë, mos ketë mungesa në asnjë fenopasë zhvillimit.
Edhe mbasi që të kalon kjo pjesa e plerimit, normalisht neve na vije edhe kjo pjesa e spërkatjeve. Zakonisht me cilat insekte edhe me cilat smundje ballafaqohet gjatë vegetacionit këtu në zonën e juaj kultura patatës? Para se me kalu të kjo pjesë, duhet të theksoj që ne fillim para përdorimit plera, dhe më thonë gjithmonë, përveç analizës pjellurit stokës, bojmë edhe një analizë të pleut, dhe shofim se sa është përbajtja reale e tyre, dhe përdorim gjithmonë plera të cilat kanë përbëjnë reale ato që është shkruna dhe që kanë një tërheshmëri më të lartë. Sa përket smundjeve, dhe më thonë, kryesisht, është aktuale gjithmonë në këto pjesë fitoftora. Mirë po, farmerët veç kanë krijuar një përvojë mjaftueshme për luftimin dhe mbrojtjen nga fitoftora. Mirë po, vitin e kaluar kemi pas probleme më të mëdha pse kemi pa që për zhvillohet fitoftora në pamundësi të futjes për trajtim, domethënë. Ajde vende fermert. Po. Jo, ka qenë shumë problematike për arsye se s'ka mund të fut minar për shkak të treshurave shumë mëdha. Edhe po. Ndërkësh sa u përket insekteve, domethënë patatorja art, po dhe aty kemi një përvojë të mirë. Edhe ajo që është më rëndësishme që ne maksimum domethënë njëtin preparat e përdorim 2 vite, jo më shumë. Pra arsye se krijohet imunitet edhe të smundjet edhe të insekt, mundohemi të ndrojmë preparatet edhe nuk kemi problem. Para disa viteve ka qenë problematik edhe flutura, mirë po këto vitet e fundit kemi arritë, ajo para 3-4 viteve ka qenë ma problematike se ishte hera parë, ballafaqimi me një insekt tjilë. Tash kemi kriju një përvojë dhe do më thonë nuk kemi problem në fazën para vjeljes, për arsye se të patatja dëmtimet janë më të mëdha para tharjes, e gjatë tharjes së masës vegetative dhe para vjeljes, do më thonë, por ne kemi kriju një përvojë të mirë dhe me trajtim, po edhe me ujitje që mos me plasaritë të toka që të futen lutra deri te zhardhoku i patatës. Kështu që sa u përket mbrojtjes nuk kemi shumë problem. Do të them edhe fermerët dhe këshillat tona që jemi për çdo ditë me fermer, kemi arrit pak a shumë të zvoglojmë këto humbje dhe këto dëmtime. Që patatorin kryesisht fermerët kanë probleme me të dhe njohin sikur ai insekti që i ka ato vijat e zeza dhe të arta në këto mbi krah. Edhe që mandenaj, unë gjithmonë që ka e thamë është që e preferaj që ajë do të mu luftu në fazën e vezës kur t'i lenë kundër faqet gjithi, sepse mandenaj kur t'i fillon me shkaktu probleme dhe me fitu imunitet të shumë probleme dhe me u luftu. So, herë mrenda një vegetacion e arrini që të spërkat një qovë për me herbicide, me pesticide ose insekticide? Në basë të evidencave që ne kemi, edhe të farmerët edhe të këni, në përgjësi me trajtimin ndaj barojave, ndaj insekteve, së prashu se bëjmë edhe kombinë një më tyra. Numëri maksimal është në vitet ma ekstreme që kanë qenë, ka qenë 5, jo ma shumë se 5 trajtime gjatë një vegetacioni, që krasu përshama me bendet edhe të bashkimit evropian, numëri i trajtimeve të këne është shumë e vogël se sa. Shumë e që e cekë këtë pjesë, sepse e dim që neve që nga karat pak të me shku edhe me po bujësin se qështë është edhe në për rajonet e Evropës, atje spërkatet realisht mbi 15 herë, jo pse ata dëshirojnë me bu kosta ndoshta për spërkatje, sepse është shumë kosta e madhe, mirë, por problemi është që vegetacioni i tyre e kërkon një gjatë tillë sepse kushtet atmosferike janë çdo të dytën apo tretën ditë kanë shi dhe kanë mbi 15 herë spërkatje. Edhe kjo është ajo që unë gjithmonë ju voj thirrë se përdorin produkte vendore sepse janë shumë më të shëndetshme, themon edhe nga kuptimi i spërkatjeve, sepse numri i spërkatjeve është shumë më i vogël dhe kjo është një dëshmi mbi originalitetin e produkteve vendore. Unë mund ta theksoj edhe një detaj tjetër për me ju tregu konsumatorëve se siguria është ajo kryesorja për ne, siguria ushqimit. Edhe përveç parcellave tona, do të thonë çdo parcellë ku farmerët trajtojnë.
Fillimisht në vitet e para kemi pas numrin e mosrave shumë më të madhe të mbetjes së pesticideve. Mirë, po tash e kemi zvogëluar numrin për arsye se kemi pasur që nuk kemi mbetje, nuk te i kalojnë vlerën maksimale të lejume. Mirë, po farmerët asnjëherë nuk e dinë se në cilën parcel do të merret mosë. Kështu që përkujdesi i tyre është shumë i madh. Edhe me plot kuptimin e fjalës edhe me bindje të plotë thonë që produktet që ne i marrim edhe tonat edhe nga farmerët, domethënë janë të kontrolluara dhe për arsye se ne mundohemi që masat parandaluese të jenë prioritet e më pak të merremi me problemet. Edhe kështu që për çdo vit unë bëj mosra dhe të mbetjes pesticideve të metaleve të rënda. Domethënë edhe gjithmonë jemi në vlerat maksimale të lejuara ose në raste më të mëdha dhe nuk identifikohen fare si materi aktive. Po përse që s'kena lënë tim për pa e cek, kemi folë për vegetacionin, kemi folë për anën ekonomike, për fuqin punëtore dhe për shumë qka tjetër, po mbi gjitha dhe për kujdesin ndaj patates, edhe me qenë se ju kemi zonë këtu në këtë fundin e mbjeljes, realisht se kjo ka përfundu, musë më vete tjetër vejtë se gjithë fermerve me uru vërtet shumë sukses, edhe më ndem me mbes që prap me u taku në fazën e vjeljes e patates. Këti urimi bashkan gjitëm edhe unë, se unë pjesën matë madhe të kohës edhe e kalim e farmer. Edhe kur ata farmer që janë knashër me rendiment, edhe ajo është një knashësi shtesë për mund, për arsye se pjesë e asaj jam edhe unë. Edhe kur ata janë të knashër, unë jam dy fishi knashër me këtë. Shfrytëzoj rastin edhe unë që t'ju uroj sukses farmerëve, edhe ky vit që ka fillu mbar, kërkojmë në menajës mbar deri në fund. Edhe pse ndryshësia është fabrik pa kulm, edhe gjithmonë jemi në mshirën e kushteve klimatike, po shpresojmë që këtë vit masi ka fillu mbar do të na ecë mbar. Do të lutemi. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. E kështu dal nga dal, bashkë me zotrin Agran Halimi, unë për shuzoj rastin që edhe me përmbyll bisedën për ditën e sotshme, sepse vërtet kemi kuptuar shumë rreth mbjelljes së patates. Duke i uruar që vërtet të mbjellet të jenë sa më të suksesshme, do t'ju le ta kem të dielën tjetër në po të njëjtën orë, ndërsa ju mos ndroni kanal, që ndroni programacionin e TV1 për të parë shumë programe të tjera. E deri në të dielën tjetër nga unë Dafina Mirëmbeçje, miru takofshim.